E sonte me njëherë pas lajmeve, mund të ndiqni në emisionin debat me Ridvan Berishën. Mysafir është Ramush Haradina, I kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, I cili u përgjigjet shumë pyetjeve që kanë të bëjnë me pritjen e tij për të bërë president vendi si dhe rrugën drejt sigurimit të votave për këtë post. Pas bisedës me Haradinaj, në orën 21:15, njëri ndër figurat e rëndësishme të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, aktualisht zyrtari I lartë I nismës, Bilal Sherifi, përballet drejt për drejt në emisionin debat me analistët Ramush Tahiri e Faton Avdullahu. Për raportim të disa shkeljeve ligjore gjatë shërbimit misionit e EULEX-it, ka kërkuar të raportoj ish gjyqtari asamblesë së gjyqtarëve të EULEX-it Malcolm Simons në Komisionin hetimor parlamentar. Komisioni tashmë është vënë në dieni dhe kërkesa e Simonsit u është dërguar të gjithë antarëve, ka thënë kështu kryetari këtij komisioni, Shkëm Manaj. Komisioni për legjislacion pritet që shumë shpejt ta shqyrtoj kërkesën e ish-kryetarit të Asamblesë së Gjyqtarëve të EULEX-it, Malcolm Simons, për hetim parlamentar me pretendimet për shkelje të rënda, duke përfshirë edhe kryerje të veprave penale në EULEX nga personat përgjegjës për administrimin e drejtësisë. Kryetari komisionit Shkëmb Manaj ka deklaruar se këtë kërkesë u ka dërguar të gjithë antarëve të komisionit. Kjo shkresë ju ka përcjellë gjithë antarëve të komisionit për legislacion, se cili për tyre ka dhe se cili për antarëve të komisionit në mbledhjet e komisionit ka drejt të propozoj pikat e randit të ditës. Mendoj që shumë shpejt do të fusim në rand të ditës në komision për legislacion dhe do të trajtojmë si kërkesë një të shqyqojmë se për çka bëhet fjallë. Manaj ka folur edhe për procedurat ligjore se kush ka të drejtë të iniciojë nismë nga komisioni parlamentar. Bazë të ligjit janë përcaktuar kush ka të drejtë të bëjë nismë për themelimin e komisioneve hetimore parlamentare. Janë 6 grupi prej 6 deputetëve, një komision I përhershëm dhe është një rast kur 40 deputet kanë të drejtë që të bëjnë kërkesë për themelimin e komisionit hetimore parlamentare dhe në rastet kur kjo kërkesë bëhet nga 40 deputet, atëherë Kuvendi I Republikës së Kosovës është I obliguar me automatizëm që të themeloj komisionin hetimore parlamentare. Simons në kërkesën e tij ka thënë se nëse jepet mundësia do të raportoj për shkelje të rënda, duke përfshirë edhe kryerjet e veprave penale nga personat përgjegjës për administrimin e drejtësisë. Unë do të jap dëshminë time për atë sa kam njohuri lidhur me këto çështje, të cilat përfshin ndërhyrjet në hetimet penale, kërcënimet e bëra ndaj dëshmitarëve të mbrojtur, përfitime që ju janë dhënë dëshmitarëve të mbrojtur, manipulimin e trupave gjykues, përpjekjet për manipulimin e trupave gjykuese, përpjekjet për ndërhyrje në gjykimet penale, fshehjen e provave, manipulimin e provave, fshehjen e provave të kryerjes së veprave penale, përpjekjet për pengimin e hetimeve penale, çasjen e palishme në e-maila private, pengimin e hetimeve, pengimin e drejtësisë, ndërhyrje në rastet penale për avancimin e qëllimeve politike. Për shkeljet në misionin e drejtësisë EULEX, paten raportuar edhe mediat ndërkombëtare.